Mu shteti më ka gjetë pa ndjenjë atje. Letrat i ka bo vetë shteti gjitha, sepse si Aroni, si Sela, e si tjerët dilnin live duke tregu videon time. Duke tregu videon time. Ngjoni më. Po. Dhe janë informuar që unë jo se E kuptoj. Unë për vete, po të më marrin telefon mua ata dhe të më thonë shko të rish denoncimin na diçka, unë s'po i them atyne që unë i kam fal këta, s'kam gjo me këta. Unë ka gjoja u boj, Normal. ka gjoja u boj, Normal. Lozim, Normal. doni të lozim, lozim. Vi unë e të req. Mu më keni ardhë, më keni ramë pa besi. Nuk është se keni tregu në i burrnit madhe, keni ardhë, më keni prem, më keni prem bes, më keni prem bes edhe me shokun tim. E kupton që më keni bo? Do me thënë më keni bo, mos me besu të vlla im sot. Është gjë e mirë kjo, e kupton? Është gjë e mirë për mu. Ky është një mësim i Ashtu fortë. është, o Fatilo, ashtu është. Është ky është se mu më duhet Po, një Fatih. mësim në jetë. Po unë jam drasë e kalbur, Ashtu është vlla. sot, duke i besuar. Si Gjëja e besohet më keqe njëri është, sot, gjëja e vlla. keqe, gjëja e keqe është që Aroni ka shkel në drast kalme. Nuk jam unë, as Rasimi, as Filani, as Fisteku. Kanë ardhë, më kanë godit. Po, Nuk keni tregu në burrnirës, më keni edhe ai shoku im që iku në vrap mirë boni se gjynofi shketi do atë që kiqe. Ndoshta si mbante ndotej. Unë i majta. Kupton? I majta, Tash- i majta që të bëjmë një shkreti. Unë po ju them të vërtetën, a doni dini të vërtetën, kjo është e vërteta. Mu shteti më ka gjetë pa ndjenjë atje. Letrat i ka bo vetë shteti gjitha, sepse si Aroni, si Sela, e si tjerët dilnin live duke tregu videon time. Duke tregu videon time. Ngjoni më. Po. Dhe janë informuar që unë jo se E kuptoj. Unë për vete, po të më marrin telefon mua ata dhe të më thonë shko të rish denoncimin na diçka, unë s'po i them atyne që unë i kam fal këta, s'kam gjo me këta. Unë ka gjoja u boj, Normal. ka gjoja u boj, Normal. lozim, Normal. doni të lozim, lozim. Vi unë e të req. Mu më keni ardhë, më keni ramë pa besi. Nuk është se keni tregu në i burrnit madhe, keni ardhë, më keni prem, më keni prem bes, më keni prem bes edhe me shokun tim. E kupton që më keni bo? Do me thënë më keni bo, mos me besu të vlla im sot. Është gjë e mirë kjo, e kupton? Është gjë e mirë për mu. Ky është një mësim i Ashtu fortë. është, o Fatilo, ashtu është. Është ky është se mu më duhet Po, një Fatih. mësim në jetë. Po unë jam drasë e kalbur, Ashtu është vlla. sot, duke i besuar. Si Gjëja e besohet më keqe njëri është, sot, gjëja e vlla. keqe, gjëja e keqe është që Aroni ka shkel në drast kalme. Nuk jam unë, as Rasimi, as Filani, as Fisteku. Kanë ardhë, më kanë godit. Po, Nuk keni tregu në i burrnirës, më keni edhe ai shoku im që iku në vrap mirë boni se gjynofi shketi do atë që kiqe. Ndoshta si mbante ndotej. Unë i majta. Kupton? I majta, Tash- i majta që të bëjmë një shkreti. Unë po ju them të vërtetën, a doni dini të vërtetën, kjo është e vërteta.